Në takim me mediat, Partia Liberale sot prezentoi aspektet kryesore të programit të saj ekonomik. Kryetari Komisionit për Ekonomi dhe Financa, pran Partisë Liberale Venko Gligorov, theksoi se ekonomia është prioritet kryesor i programit të tyre. Sipas tij, për Maqedoninë është me rëndësi të ketë bashkësi të fuqishme të biznesit dhe një sektor civil aktiv, të cilët do të mund të përfaqësojnë në mënyrë të suksesshme interesat e firmave, punonjësve dhe qytetarëve. Ekonomia Maqedonase në vazhdimësi prej 15 viteve po zhvillohet, e themeluar në proteksionizëm i cili është forcuar viteve të fundit, ka nivel të madh të korrupsionit dhe gjithsesi presion ndaj biznesit real. Rezultatet nga investimet e huaja dhe strategjia e qeverisë në pjesën e ndërtimit të projekteve jo funksionale, projektet për punësim, qofshin private, shtetërore, edhe subvencionet në buqësi nuk mund të zavendësojnë mungesën e përkrahjes zhvillimore të biznesit real. Mes tjerash, Gligorov theksoi se kundërshtimet mes partive drejt për drejt ndikojnë në stabilitetin dhe sigurinë e sistemit dhe çojnë në ngadalësim të proceseve ekonomike. Është naive të besohet se nëse ndonjë parti bën probleme, pa marrë parasysh a është në pushtet apo në opozitë, do të jetë mirë për vetë partinë. Të gjithë humbin, ata që dëshirojnë të vinë në pushtet dhe ata që janë në pushtet nuk mund të presin që nëse ekonomia bie, ata janë fitimtare, sepse dëmet janë të pakompenzueshme. Vendet rreth Maqedonisë dhe në Evropë po shkojnë dhe do të shkojnë përpara dhe është vështirë të mbarrim. Nga Partia Liberale thonë që programin ekonomik do të mbështesin me më shumë detaje në periudhën e ardhshme. Do të bisedojnë me ekspert, do të organizojnë tribuna, ku do t'i përfshin edhe palët e interesuara. Ata janë të interesuar për bashkëpunim me partitë të tjera, shoqata dhe organizata, me qëllim që të krijojnë masë kritike për reforma në Maqedoninë.